Përshëndetje, dashur miq, ja ku takuam në videon që gjithë juve keni kërkuar, në unboxing part 1 të produkteve Temu. Sa po kanë ardhur dhe jemi gati t'i unboxojmë. Normalisht për gjitha këto do bëhet një recension i plot. Produkti i parë që kam marrë është kjo ora, që lexon vetëm smartwatch. Ta shohim bashkë më vonë. Një video dedikuar, një kamera për fëmijë. Edhe këtë do të shohim më vonë. Çakmak. Çakmak me dritë. Edhe këtë do të shohim më vonë. Një cover plastike. Do të shohim më vonë. Një tjetër cover. Ma shumë covera. Kabel me dritë, dhe këtë do të shohim më vonë. NFC tag. Cover tjetër. Një pastrus për ekranin e telefonit, edhe këtë do të shohim më funksional. Një crawl, që është kjo? Litar për telefonin, një tjetër cover për telefonin, mbajtëse cigaresh, kjo do të jetë interesante, një power bank, s'e di pse ka ardhur kështu pa pako, pa gjë, me karikim diellor, edhe këtë do ta shohim, një kabel Type-C, Type-C, dhe një tap për pije freskuese. Këto ishin produkte që kanë ardhur, normalisht do i bëjmë një recension të plotë të gjithave një nga një. Kjo është thjesht një unboxing dhe do i shohim gjitha një nga një se si janë.